Përshëndetje. Në recetën e ditës së sotme do përgatisim një byrek me perime. Siç e shikoni, kam zgjedhur perimet patalxhan speca, kam zgjedhur 500 gram. 500 gram kam zgjedhur qep, gati 800 gram domate, 3 thelpi njuzër, vaj, krip dhe piper. Kjo është përmbushjen e byrekut. Në fillim do grim perimet, qepën, specat patalxhanët dhe domate do t'i kalojmë në blender. Filloj me perimet rradhë. Pasi grim qepën, e hedhim direkt në digan. I shtojmë gati 50 ml vaj ulliri dhe do t'a vëmë në zjarr ta kaurdisim derisa qepa të bëhet transparente. Ndërkohë që qepa kaurdiset, ne merremi me prerjen e perimeve të tjera. Qepa bëhet transparente, neve e shtypëm hudrën dhe më pas e prem. E shtojmë dhe qepa. Pasdojmë kaurdisjen e qepës. Qepa ra nga volumi dhe ka marrin kaurdisje të lehtë, shtojmë patalxhanin. Patalxhanin e kemi prerë në kubik të vegjël e bashkojmë me qepën. Bashkojmë me qepën dhe e kaurdisim. Në njëjtën kohë, gjatë kohës që këto kaurdisen, ne merremi presim specat. Edhe specat do t'i presim në kubik të vegjël. Pasi i preva gjithë specat, i shtojmë dhe specat, do t'i kaurdisim sa specat të bjen nga volumi dhe më pas do shtojmë domatet. Domatet i kemi kaluar në blender. Do shtojmë t'i kaurdisim. Edhe specat u zbutën, i shtojmë domatet. Si të thash më parë, domatet unë i kam kaluar në blender. I ktheva në pure. I bashkojmë me perimet. Do t'a reguloj me krip dhe piper, do t'i vë kapakun të zjem deri sa të bje i volumi i domateve, të avulloj lëngu. I shtojmë gati gjysmë luge me krip, pak piper të zi, dhe do t'i vëm kapakun. Që edhe perimet kenë mundësi të zbuten, të zjem, ndërkohë do t'i ulim dhe temperaturën sodës. Që shikoni gjella e byrekut, po thuaj se është gati. Do t'a lëmë në nxehtësinë e pritkës, ndërkohë ne merremi me hapjen e fetëve. Këtu kam bërë brunimin e byrekut, si e kam sqaruar edhe më parë, ka e zë gati me 16 ose 17 lugë miell dhe gati 280 ml ujë, dhe sigurisht edhe pak krip. Brunimin e kam gati dhe do fillojmë të hapim. Si e bëj unë gjithmonë, do t'a hap në trajtën e një cilindri dhe do t'a pres në 13 kulaçka. I regulojmë kulaçkat dhe i vendosim aty radh, i kemi radh njëra mbas tjetrës. I reguluam kulaçka, tani do fillojmë do t'i hapim me diametër 25 cm. Do t'i hapim të gjitha në atë diametër, do veproj si që kam vepruar në byrekët e tjerë. Kaq, të petun e bëj pak më të plot, është pak me e madhe nga të tjerat, sepse e dua për të vë në fund të tavës. Me këtë si përfaqe do t'i hap të gjitha kulaçkat. Për ta ndihmuar hapjen, gjithmonë përdorim një seshte. Pasi i hapëm të gjitha petët në këtë madhësi, tani do t'i bëj me vaj. Pasi i lyem të tëra me vaj, i pudrosim dhe me një seshte, që mos të ngjisin me njëra tjetrën kur t'i vendosim bashk. Do t'i grupojmë në 3 grupe me nga 4 petë.
që thash edhe më parë, një petë unë gjithmonë e lëtek. Pasi e hapëm petën. Hapëm pak të madhe. Do të avëm në tavë. Tavën më pare kemi lyër me vaj. Do të nxjerrim jashtë spondeve të tavës. Dhe i bëjmë një spërkatje me vaj. Vazhdojmë hapim me grupin e parë të petëve, që i kemi 4 nga 4. Pasi e hapëm grupin e parë të petëve, e vendosim pak të mbledhur brenda sipërfaqes së tavës. Nuk do ta spërkasim me vaj, pasi gjella ka shumë vaj, ka mjaftueshëm. Vazhdojmë hapim grupin e dytë të petëve. Pasi shtruam petët grupin e parë të petëve, do t'i shtrojmë gjysmën e sasisë së gjellës së përgatitur. Do ta shtrojmë me 2 shtresa. Petën pak të zhubrosim. E sistemojmë. Dhe të ecim pjesën tjetër të gjellës. Gjellën shtrojmë pjesën e fundit të petëve. Brenda sipërfaqes së tavës. E spërkatje me vaj. Petën e parë gjithmonë e palosim. Dhe e vëmë sipër. Në këtë kohë furin e kemi të takuar në 250 gradë. Edhe anët i bëjmë pak me vaj. Dhe byreku është gati për në furë. Ta pikim derisa sipërfaqja e tij të krijojë kore të kuqe. Pasi e lam byrekun për gati 60 minuta, e poqëm në 200 gradë, byrekun e kemi gati. E kthyem edhe nga ana tjetër që të qëndrojë më i butë. E prem e kemi gati për servirje. Bëhet shumë thjesht. Shumë shpejt dhe është tepër i shijshëm. Kjo ishte edhe receta jonë për sot. Subscribe nëse ju pëlqejnë recetat tona. Faleminderit.